I nxehti afrikan godet Shqiprin, mjekja tregon simptomat dhe kujdesin që duhet të tregoni. Si të kuptoni se jeni goditur nga dielli. Vala e të nxehtit afrikan që ka përfshirë prej ditësh vendin ton ka bërë që të rritet numri pacientëve që i drejtohen qendrave shëndetësore për të marrë ndihmë për probleme nga më të vogla deri tek ato që shkakton goditja nga dielli. Moshat më të rrezikuara nga inzeti janë të moshuarit, fëmijët, por edhe gratë shtatzana, si dhe pacientët me sëmundje kronike, veçanërisht ata që vuajnë nga zemra, diabeti, veshkat. Goditja nga inzeti fillon që me simptomat e leta që janë ulje, tensioni, marje mensh, dhimbje koke, ndjesi e përgjithshme dobësie, por mund të kaloj në të vjella, humbje ekuilibri e deri në shtrim në spital. Me marrjen e disa masave të thjeshta në përditshmëri mund të shmangin këto efekte anësore të temperaturave të larta që nisin që nga mosdalja në diell nga ora 11 paradite deri në 5 pasdite. Përdorimi veshjeve të lehta, të gjera dhe të pambukta, konsumimi i sa më shumë lëngjeve, sidomos ujit, shmangja e pijeve alkolike e pija me kafein apo me shumë sheqer. Ka edhe profesionist që janë të rezikuar për shkak të ekspozimit për një kohë të gjatë në diell si ndërtimtaria dhe bujqësia. Mjekët këshillojnë që të konsumojnë sa më shumë ujë dhe lëngje gjatë ditës dhe të alternojnë qëndrimin në diell me atë në hije.